thithon baje. Do më thënë, kjo e ka dhe shpërbime vetë me gole atyre, dhe e kanë të shendë. Unë do thë e një gjithë tjetër, tani Ozunin e kemi të fituar në planin moral, po ne brojen që fletë gjithë Anglia, dhe media angleze nuk pushon, neve nuk e fusim fare informacion, ne bëm që të zemrohet e tiki me valizve bashkë me familjen. Gjithë Anglia, ja për jaftë. Presidentin Mars, do jetë aty broja bjore. Se dhe bërë një histori, Manush, dhe bërë një histori me pak minuta. A ty me kemi brojnë. Bërë një histori me pak minuta. Broja nuk bëse se do shkoj Gjikundi, a i do jetë një lojtar. Jo, s'kemi një sisat në këshu. Nuk është përna se do shkoj Gjikundi. Zim, është... Kjo që thua ti pasaj është me rëzik të madhë. Jo, më rëzikë. Broja është një lojtar që po bën shumë mirë në Premier League dhe i uroj që të vazhdojë me këtë ritëm. A një do na vinë edhe këtu? Pa tjetër që do luajë edhe kontra. Ne do presim një dikë direja që zi Broja tani. Po jo, ja dy javësh. Nuk mendoj që javësh në intervistë Manush numëronte, nuk numëronte cilësitë e Brojës, numëronte veset e Brojës. Ti gjesh në këtë moment vese Brojës është luks i madh. E mos e ndryshon bajin. Është ndryshon, po flasim për të. Çfarë thojë Ozun? Do mund të korrigjoj të kjo pjesë pasi unë me Armand jemi shumë shok edhe flasim çdo ditë së bashku edhe normal që ai do vi edhe nuk ka asnjë konflikt. Nuk ka. Të korrigjoj kjo pjesë. Ja vlen ky. Po pse s'është vush informacioneve? Pasi unë jam shoku tim i ngushtë kombëtar. Pyetje, a Bilari e pyetje. Kur s'ka konflikt, pse nuk është në fushëm? Është luan në Premier League, nuk është nuk luan në Shqipërinë. Te bëj një trajneri, por unë jam duke fol çfarë flas me Armando këtu. Jam në rregull. Kjo është më e rëndësishmja. Mos na vëm mos vini uzuni për shisit të keqen. Jo, është më li, nuk do vetëm të kuptoja një gjë sepse kemi arritur pak nga ana pikëzimit, kemi pikët më të mira, po themi që kemi pasur gjatë gjithë kohës. Nuk ka duke të ndjekur gjithë eliminatorit këtë edhe për uzunin. Sa herë që arrim të bëjmë mirë deri në moment, pastaj ana psikologjike nuk dim ti menaxhojmë, po themi dhe momentet kritike, po dhe momentet për të bërë atë hapin cilësor. Çfarë uzuni na ana, po themi që është në fushë dhe është me prekshme, apo dhe gëzimin që e ndjek prej vite, çfarë na mungon ne për të sjellë gëzim apo uzun siç duhet dhe për të arritur, po themi, që ndeshja në Polonin mos të jetë ajo ndeshje që bëm këtu në Tiranë, që ndeshja përsëri atje që bën në Vashar mos jetë ajo ndeshje ajo paraqitje po themi që bën. Ai momenti për të bërë atë hapin cilësor, ana psikologjike po flas, nuk po flas cilësi, se ne kemi cilësi. Duke marrë duke futur këtu dhe trajnerin, po duke futur dhe lojtarin në përgjithësi. Pra çfarë na mungon ne për të menaxhuar cilësitë tona dhe për të arritur për të bërë atë hapin cilësor? Kam përshtypjen që disa gjëra na mungojnë, na vjen edhe nga mënyra e trajnimit, nga politika që bëhet. Nuk janë gjithmonë 11 më të mirët në fushë. Ne jemi gjithmonë befasuar. Ne kemi gjithë vite dhe biles trashëgohet. Unë them që është çështje sistemi, sa çështje trajneri, na eksperimenti vazhdon kombëtare gjithkohon dhe ne nuk jemi stabilizuar me formacionin. Më të mirët nuk na luajnë fush. Ka gjithmonë zgjedhje të reja dhe ka aventura dhe nuk na lidhet futbolli 90 minutave me një ndeshje tjetër. Do thoja që çështja e trajnerit është shumë e rëndësishme, por dhe çështja jon atyre që janë sipër kokës trajnerit, që ne e quajmë sistemi që rrethon kombëtaren, edhe ata nuk e japin ndihmën tamam që më të mirë të jenë atje në fushë dhe ti marri maksimale kombëtarës.